Vani! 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 E dashur, e respektuar dhe shumë e nderuar Marieta, që prej shumë kohësh mban biemin e lashtë bregu, e kisha të rëndë ndarjen nga ti, se mos më binte bururia në fund të këmbëve, andaj të shkrova këto dy gisht letër, Odele Perëndis. Marieta, Marieta, me moj Marieta, është prekur këto. Una, unisa për në kurbet. Vetëm kash të ke shkrujtur, vetëm kash të ke të thënë. Ti gjë, arsyet që unisa për në kurbet, janë të shumëta. Por, më kryesorja është. Mua në Shqipëri më tregojnë me gishtë, dhe këta ja di për mërë ati i karagjozit të teatri popullor, Roland Trepic, ati që më prishi vizionin dhe më beri të marra rapin. E ka pa kësh publiku palatin 176? Le ta marrin dhe shtë gjithë, se Jovan Bregu i vërtet, jeti o shpirti Marietës. Kur të vijë Rita, i pjatë ma këndoj të vizion e kafe. Oh, banë. Nuk është rëngasë të. Oh. Në tita, kam trazuar unë. Mora një qeske dhe mbusa në rrët nga i një mëzimit. Lërë, ti manjea dhe da shumë. Ida, po vetëm në trupë. I vyti. Jovan, nuk qitë breku. Po në qovë se ju, do të mendoni vetë? Po në qovë se? Ja, si, ja, si, ja, si, ja.
doj gjithë të fshetë në të mesë. A, gapi mu! Nuk o që dorë nga të dushime të ishë. No, po këto. Qërë? Sot në faqe të parë, këtë kolon aresh vetëm për misterin e gurit të çmuar, maj, kushton miliona jo. Gapi mu! A, arsye, dashko e kupton. Gapi! A, gapi mu! Po ti u monove për në punu, maj, dhe. Po, po, po. Ure, dhe, mu! Edhe, kujtës një ajo Albanosi, e? Sandrashi? Sandrashi. Ua, po në këtë shpilashi është dhe asë një tjetër. Në gjallë dhe avsh me gjithë të temë. Në gjallë dhe vejlashi me gjithë atë gurë të makuar. Për mua, kanë rëtë të gjera dhe gjalla, kjo të pëtetë. Sandrashi? Sandri? Sandri! Buongiorno! Sandrash! Pantalonat shkurtra të lashit të veshësh. Opera, mje madhe, që pas kam pasur ka që kusmura unë e di. Po mirë se Filipin nezës, asa i fut një shkelmir për banit, po kësa e që kërpes. Po, zonja Hefti, po nuk është nevoja gjithë kujdes. Nuk, jo, po nuk është nevojshme. Po nuk ka nevoj, zonja Hefti. Po nuk e... Zonja Hefti, zonja Hefti, zonja Hefti. E kute rritin? E rritin. Ne? Dhe në këtë lëve në? Ne. Sandrash. Nuk i e. Sandri! Nuk i e. Sandrash! Irena. Irena, as i ka me gjithë do njerës. As ka për ti e gjithë do njerës. Alo? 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 Sandri, ti e më? Kush e mërë se s'po të marrë vesh? Vani, Vani. Të plasë këtu nga Atina. Vani. Nga Atinaja, po kur e mori telefonin Atinaja? Atinaja e... Ore! Unë në fejmë të plazë në e kjozë ku në kalem të aksigji. Ama me gjithë me të ke. Për 2 minuta, më ke aty. Alo, dole, dole, më ku do shkosh, o vani, vani! Luhi, luhi, ke një surja, luhi! Vishi! Vishi, Sandrashi. Leri Paveshur, kush ishte në telefon? Ajde, zbor, ajde, jo. Kush ishte në telefon? Kush ishte, jepi. Do më thënë vlaj. Vish? Jo. Jo. Po pritet që të vdesim ne, zonja Efti. Shtë ta? A mundet të biktu dhe të bisedoj me ju? Në në gala, le të njëj, pjot, pak më vonë më t'ju parqumësh në dhomë. Shtë ta la. Po ku ma jeti tërë? Po, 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 po,